Po një më zashtë, e vërtej që dhe njëherë edhe do situata që nuk u qefti mi i tërgu nga jashtë, mi mbaj për mrena, minoj, po si dhe mos kur t'jesh fëtyr publike, duhet edhe atë pjesën tjetër mi i tërgu njerëzve. Normal. Kur, se nuk është gjithë shka lule, apo bukur si duket jo, kështu nga jashtë. Që ashtë të duket, ama sështë. Sështë. Ti një më zhe ke marrë edhe diagnozë për endometriozën. Po. Me tregon si e ke marrë vesh për këtë diagnozë?